dhuratë prej meje ti Klodit. No. Yes, hapet lutna. Ariana Nila. Lexoni, e? Okej. Ta lexoj. Prej juve, no, sa cute. Prej të dyve. Wow! Wow! Wow, this is so cute, man. Okej, vetë si sekond, ta lexoj. E dashur Eliona, kjo varse është krijuar posaçërisht për ty me kërkesën e Klodit dhe Londrimit, të cilën kanë dashur që për ditëlindjen tënde të kesh diçka që flet për jetën, familjen dhe forcën tonë. Me këtë dëshirë, Ariana Nila Jewelry ka realizuar këtë stoli unike të ruajta të, të quajtur rrethi i jetës. Në pjesën e sipërme të varsës janë nona dhe motra jote. No. Oh, jo, jo nona dhe motra jote të, të cilat kanë ndruar jetë. Ato janë paraqitur si dy engjëll që mbajnë një diamant dritë që nuk shuhet kurrë dhe që do të ndriçoj Gjithmonë gjithmonë rrugën. Në pjesën poshtë jeni ti, babi yt, vllai dhe motra jote. Katër në jetë, dorë për dorë. Rruga juaj nuk ka qenë e lehtë. Ajo është paraqitur në këtë punim me mal, mal e që simbolizojnë sfidat, dhimbjen, por edhe forcën që ju ka mbajtur gjithmonë bashkë. Diamanti që Okej, lidh okej, okej. Diamanti që lidh qiellin me tokën është Është kujtesë se nuk ecni kurrë vetëm. Dashuria atyre që janë Your larg ju angels! ndriçon rrugën çdo ditë. Në këtë ditë të veçantë të urojmë ditëlindjen të lumtur. Dhe të Yes! shoqëroj kjo varse gjithmonë si kujtesë se je e fortë, e dashur dhe e Yes! rrethuar nga ata që të duan në tokë dhe në qiell. Me shumë dashuri Ariana Nila Jewelry. Shprej një dëshirë. O ju dua. Excuse mua. Të të janë gjithë varësi. Shumë faleminderit. Ka zëma. Prit, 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 së është taktinja jote. Shprej një dëshirë tani edhe fuqiriri. Taksi, oh my god, ej, Loni, Hape, Klodi, nuk, hape. nuk u marrë kurrë dhuratë më bukur. Oh, ta zemër, so cute. So cute. Open, open, Sa bukur, open. qa emocioni. Wow. A, si e mos e hiq këtë. Wow. Alo? Wow. Hajde, janë gjithë. Hajde. Bravo, guys. I gëzofsh. Ua, sa gjë e bukur. Shumë e veçantë. Të ndihmoj unë? Hajde këtu të. Na lele. It's your night, it's your day, be happy. Nothing can stop you. Your life forever. Enjoy it, happy birthday. Happy birthday to you. Jeni normal. You deserve it. E meriton gjithë të mirat e kësaj bote. Mendoj një dëshirë. Yes. E do me kama. I love you guys. Që që fry? Mendoj një dëshirë dhe fry. Oh! Ani ta prisim tortën. Shumë faleminderit. U që ta marrë DJ! Hajde tani, hajde.